Este is Gummit. The missile needs gel. Verdi kovatım daimi. Meğerse sahnede ilk. Ya. Da çındırıyorum. Nikti. Bësi të thonë, kështu për e qarë korit. Bi vlazërin tonë që ndronë të tyra. Ti i ke qartë të gjitha. Ta ko kiqon. A i ka ma njoftim e pëtë pretë. Nuk mundet le vetëm. Nuk mundem. Ti i duesh me shumë luftës të gajo. Zito, që manët po vinë. Për mua mësë bëjmë arak. Unë do t'im baj me zjarë në këtë përgorën këtu, pasaj të fshemë të skrava Shqiponjës. Si të qoftë. Merë këtë flambu. Po t'i qke kështu? Asje, asje më rëndësi. Nuk mundem, Tomar, nuk mundem. Kjo është urdhër, është urdhër gajo. Shokët e celulës sa kanë lënë besë. Është gjaku dhe dirësa e popullit. Ja dhe flamurit o morit. Thank you.
Jo. Këtu nuk është vendi për shtatshëm. Është shumë larg. Nuk është vend i sigurt. Djalit. Ai nuk e thot. Po unë e di sa uri ka. Për dy ushtarak të rrahjut të pushkatojnë 20 vet. Në shkëmbive, vranë dhe oficera vetur dhe zvullonë sësit ma dhe floririn se dilet makines. Hase, doli, doli. Ja ku e kje, doli, ja. Ignor, ignor të nea, ignore, mos pris një kopë. Këtu po bëhet qamedi, kurse ju kërkoni punë. Ignore, këputin qapën. Orë! Timoni lëvizin nacional qërintare. Timoni lëvizin. Që të puthi dorën pra? Baba im ishte. Po pse nuk dha asgjë? Mi ka lënë që në shtëpi, pse çaketi? Po mirë, nuk thash gjë që ti të mërzitesh. Baba. Ik po të temë, mos më lodhë më shumë.
Çfarë ke ndërmend bes? Kështu mund ta kemi më të lehtë. Po djalin ku e ke? Pse? Nuk ka ardhur akoma. Do ketë shkuar prapë tek depo e gjermanëve. Ka shkuar në zonën e minuar për patate. Kiqo se djali nuk është mirë. Nuk ka shurës më të madhë, se e i që nuk do të dëgjojë. Mathi për partizanët. Do në porositur 400 palë këpuce dhe 200 palë qora peleshi. O gajo, mire këti më gjani vlajt, po duhet në thujer Florinth. Gjermani po bëm batërdi në pastisje. Në bankës vemi do se do kryojmë dyshime. Si të apel? Dhe gjemë zidhjen.
Anë ati spiceri që e ka tyqanin rrugë mbretërore. Luem veshu shokët. Dimër si vjeqëm shumë i keqë. Hajde, miru bafshë. Dhe ke fashismit. Lili, po. Nëno! Shht! Po më dhëmë koha mi. Zoti Mihal, se mos ta merr në qafë me Gjermanin. Marr vetëm në qafë, zoti Turhan. Hiç mos u bëj merak. I hëngsh me shëndet. Mirë dita, zoti Mihal. Mirë dita. Si e ke hallin, ke nevoj për në një ilaç? Kam një hall tjetër. Po duhet të mbetet me disë nesh. Me sa e thyen Floririn sot? Floririn? Po, për Flori e ke fjallën? Unë nuk mere fare me ato punë. Janë gjëra me zarar. Gjermani po shkull dy një anë këtë gjejë. Iko, re zotri. E di, po zotro të merresh me ato punë. Prandaj erdha të më thyesh sa verdhushka. Si e ti i doli pak më parë. Ku i ke gjetur gjithë të para? Numëroj mirë e mi këthen letër. Një qindë nëndhët e pesë. Dyqindë. Një qindë nëndhët e pesë. Dyqindë. Nëmëroj mirë mos më sërollat mua. Po që nge drejtire? E pra kështu nuk të mbush më një fare. Dhe ki kujdes, mos e dridh bishnin se... Dhe fashizmit. Urdri qarkorit. Unë duhet dalë malit. Tani e tuti e kezë bësh me këtë. Liman e ka emri. Ju gjithë po dilni malit. Kurse unë mbeta këtu. Me këto dhe terat. Mos u çudit në ndonjë ditë kur nuk do të ngjeni. Po djali si të bëk? Mos ma këmbej mua betin mua. Nuk qëndroj do të me. Pse... Të duke dhe e që ke bërë? Nuk ka nevoj. Kur i ke nëmruar ti, i ka nëmruar edhe unë. Mirë, shkruaj atë. Mora nga thesari qarkorit të partis. 520 Napoleone. Përblerje. Përblerje dhe shmatish për brigadën. 5/2/1924. Përveshin e peshkatarit nuk bje në syfare. Po djalin sikur nuk e ke mirë. Kam sjell një dorë miell dhe ca ushqime. Bëj një valanik të mirë sot. Gjëna që nuk do të ham dhe ne. Po të kesh nevojë për mjek apo do një gjë tjetër më thuaj. Faleminderit, po s'kam nevojë për asgjë. Peshku që zëmë sjell sa të ardhmë. Bafta ira i shoku i fëmijërisë si më lanë këtë barak, se s'di ku do të mblidhesh me gruan e me djalin. Thank you.
keqe nën. Jo, nono. Të mos ta ngasë do ta ha babi. Shpirtin. Ka partizan këtu? Ska. Ka apo nuk ka? Ska. Par. Thes. Ka? Ka. Ku është? Ku është? Hajde të rëgo ku është. Hec! Ja të kështë. Qëfar janë këta? Fazë, zotëri. Doli! Doli, djalin, ku ma shpini, djalin! Lidheni! Nono! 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 Të të rejë vëmëndër. Këj këllishi i vogël do të sjellë arion e madhë. Ja të kështë! Kërkon të marri barkën! Kavelin! Moselin i tikë! Shtetë! Një moment, bide. Ku është Thesari? Çfarë Thesari? Do ishë më mirë për ne dy që ta lëmë për më vonë këtë punë. Ndryshe ju mbasim gjitha. Rrini prap. Gjalli, bëbet. Do. Na humbe kohën kot. Lutem, më lërmua këtë njeri. Në qoftë se ka budalen që hedhin floririn sande i këtej, do të gjëndet një manqur që ditim blezë. Do që jemi për sëri. Dëgjoni mua.
Mos ke fshehur gjë ti? Pse? Kisha gjë për të fshehur. Ti ke fshehur ti. Bashk me këtë valanikun e nënës. Na, këta do të marrë. Këta, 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 këta do të marrë. Dhe tani t'i gjë, me vendim të qarkorit partis, Spiceri është dënuar me vdekje. Zofsh, Gjani babaj. A ti për qikë më sa gjë. Si kur ta dinte djali se flinte mi qypin me Flori, nuk do ta zinte gjumi kur. Do t'i duke i vetja si a i djali vogli prallës. Kushe di shfar endrat dhe shikhte? A sa për endrat nuk i kanë munguar kur. Aje ka përfturuar në 100 mënyra këtë ditë lirie. Herë si prallë, edhe herë si dëvërtet. Edhe ne me zi e kemi pritur këtë ditë, si fëmijet. Ma në duart për matrapikun. Do shkoj të pyes njerë në minjerë se kur do të filloj puna. Kiqo, do pysish edhe për thesarin, e? Do të pyes pasi. Pse pak të duke ty? Tani që lufta mbaroj, dikush duhet merret me këto punë. Si kur të ik një pa i dorzuar, kush e dish do të mendojnë në shokët për mua? Ata do të mendojnë vetëm dhe vërtetën. Po me që ti ke amanet shko njëherë në bankë. A ti kush e di të sqarojnë? E di që nuk e ke keqti, Sofi. E? Po të kam të menjshme. Të kam të rime. Ira! Kam të rime dhe ti në nërë dhe ti, baba. Në asë një mënë, është mëse në regu. Për zëronë. Juve shokë? Desha të dorëzoj disa florinë. Njerëzit që kanë lëshuar këto firma, më falni. Nuk e kanë obliguar firmën të këne. Ju lutem të më kuptoni, janë persona që nuk njëhen. Jo zyrtar, shkoni në qenën e punës dhe vërtetoni. Ashtu dhe mund t'i marim dorëzim. Po ata s'kanë qenë asë njerë, minator. Që vërtetim të marun për ata në qenën e punës? E, po s'kemi si e bërë ndryshë, apo jo? Kemi si e bërë ndryshë. Morë e zotni, pardon, më falni. Si nuk më dëgjove njëherë, morë njëri. Vetëm flete nuk merë. Që persona zyrtar? Ky këtu ka qenë liman, që ka firmosur këtu. U vëra 3 muaj para se të qliroheshim. Ky ka qenë Tomori, që e vranë Gjermanën para ca kohë. Ky këtu ka qenë Shoku Selim, që vazhdon të luftojë akoma në Kosovë. Kurse ky, as këta nuk e njihni. As firmën e Shokut Gaqo nuk e njihni. Nuk e njihni. Po punë e madhe. Do t'i njihni kur të kthehen. Nuk di që të them. Sa për 29 në palonat, ruaj dhe sa të bëhet ndrimi paras. Si theore. Për këm më mërë ti mua? Mëse a muna i Miu Mihal? A i Spiceri i rrugës mbretërore? Ku është komisari? Nuk është këtu. Do t'a presë. Nuk një një firë në Shokut Gaqo. Kiqo, si vajti puna sot? Edhe sot nuk u bëgjë. Njerëzit tani e kanë mendjen tek hallet më të mëdha. Kur të mbarojnë këto, me siguri do të kujtohen edhe për këtë shqetësimin ton. Ose nuk do të kujtohen farë. Lufta pati gjëra të mëdha. E kujti vetë mendja tek ato pak gjëra që kanë mbetur tek ne. E di çka ti ke thënë? Ti shko një herë në minjer. Për të tjerat mos u bëj merak fare.
Nëse dësharova, duhet zëna dhe qatia. Mbrojmë tërë natë e nashurduan la marina duke kërcitur. Djali nuk ka vënë gjumë në sy. E di çfarë më vëmë më shumë, moj Sofi. Që asë njerë nga dy që e dikët pasuri nuk po vjenë. Asë shoku Gaqo, asë Selimi. Kur Selimani u vëra. Me këtë merëm vesh. E që të themë në ty, Kiqë? Duhet të qetësohesh tani. Kam lajme të mira për ty. Ma thanë shokët e tu. Çfarë lajmi? Pas nesër duhet nisesh për Minjerë. Ka filluar puna për zhbllokimin e galerisë. Vërtet, nëno? Vërtet, vërtet. Sofi, vërtet e ke? Vërtet, Kiqë. Po më përpara duhet të rregullosh çatin, ha? Tërë natën djali nuk ka vënë gjumë në sy. Që pak dhirë më pyeste se kush trokiste në për lamarinat. Ska gjë, nëno, mjafton babai të punoj. Tani po e rregullojmë. O, baba! Gjani, baba. Halo dhe këtër. E di, Sofi, kam një mendim. Qfar? E di qfar? Do të kërkoj edhe njerë, pasaj do të shkoj në galeri. Kë do kërkosh? Të katërtin. Barutin. Cilin? Barutin. Më kujtohet fare mirë. Të gjithë e thërisin baruti. Yra! Shtu pra shok, të prende në orën 6 në mledhe, përpichinu që pjesë marrë ti dhe plot. Pa, gjithë mirat, miru pafshë. Nja tjetër. Po ku je, bre, Kiqo, si të kam? Mirë. Si je njërë mirë? Mirë, më njohë, eh? Po si është të njohë, ti ke patru gjithë thesar gjatë luftës. Po që kemi? Kam ardhur për një hal. Hal? Më kanë mbetur edhe 29 Napolona nga thesari. Po s'di ku t'i shpije. Nesër do t'filloj punë në minierë. Po nuk më bëhet ti i kipa i dërzuar. E di qëfar përmendoja, Kiqo. Thesari vërtet nuk janë ato verdushka. Thesari vërtet i e ti, Kiqo. Janë zëmërët e thjeshtë e njërzore që rajnë ndeshmërisht në çdo çast dhe që nuk ursyen as gjakun për t'ardhur liria. Po tjetër shkemi një. Mirë. Nga shtëpia mirë i ke gjithë. Mirë, me këtë hallin e punës. Do të rregullohet. E pa, vash, vash. Tani mund të filloj punë një qetë. E, o baba, o baba, shikë sa bukur valo flamuri. Ashtu bëjë. Dhe mos haro kurse në luftë. Gjeje me shtrenjtë është gjaku i shokëve.